Gjatë gjithë kësaj kohe, 63 vjeçari ka kërkuar drejtësi për djalin e tij, pasi autorët nuk morën dënimin e merituar si pas familjarve të familjes Çelaj. Kunati imesh. Si e mërë dështë? Në atë moment që mërë në vesh, përjeton shumë keqë. Sepse la mirë, kisha prindri, kisha fjesën e vajzës, me erdhën mitë për erdhë parë. Dhe në atë moment që mori kunati, nuk e përbaloj do të burri, i kë shumë shpejt, më falë një ta mijve. Dua ti kë shumë shpejta, nuk mund dhe ndotë. Atë moment i ku, nuk mori me mëndë. Gjatë kësaj kohe kishte vuajtur batjari. Nuk e përballonte dot atë të djalit, thosh gjithmonë. Më zhdopsua zemra, thosh nuk po të qëroj në kem. Nuk e dëronte dot. Ish jashtë masë i tronditur. Kishte kërkuar drejtësi gjatë kësaj kohe, që autorët të dënoheshin më shumë. Kish kër tani dihet që çdo prindër me fjalë nuk e përjeton këtë gjë dhe mos i ndodh askujt. Po, ai ish tepër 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 i mërzitur në jeta, se nuk e përballon të do të këtë. Qëfar të thoshte? O, qa së thoshte, ko të qërojnë kemë, thosh. Ko të qërojnë kemë, nuk e përballoj do të thosh. Përse më la mua në këtu, thosh. Ja, këtu, thosh. Kishte mbetur këtu në fshat gjatë gjithë kësaj kohë? Po. Nuk kishte larguar asë njëherë nga shpia ku kishte jetuar bashkë me djalin, të transferoj diku tjetër, jo? Po, nuk mund shim për kushtet. Tani që batjari vdiq, kë kalen pas? Kalen nënë, kalen edhe tre, qupat e djalit.